Julian Gjoshi, autori dyshuar i vrasjes së 50 vjeçarit Alfred Dedja, e kishte paramenduar krimin që do të kryente. Policia ende nuk ka arritur të bjerë në gjurmët e tij, por mes ditën e së hënës ka gjetur makinën tip ML, me të cilën Gjoshi largua pas vrasjes së Alfred Dedjas në një restorant në zonën e Ndroqit. Makina është gjetur në zonën e shkëmbit të Kavajës, por në brendësitë të saj nuk ndodhej arma e krimit, e cila me sa duket është akoma në duart e autorit. Duke rindërtuar skenën e krimit dhe sipas pamjeve filmike, hetuesi dyshon se 27 vjeçari ka qenë ulur në një tavolinë të lokalit duke pritur viktimën. Sapo ky i fundit është futur në lokal, i ri është nisur drejt tavolinës së Dedjas, i cili ishte i vetëm. Në atë moment ka pasur një konflikt me fjalëve nga kamerat, duken të inatosur me njëri tjetrin. Viktima 50 vjeçar pasi u konfliktua me autorin, ka dalë jashtë lokalit duke qëndruar i distancuar në një tavolinë më vete. Sapo është ulur në tavolinë, 27 vjeçari është ngritur duke i ofruar tavolinës së viktimës, ku dhe ka hapur zjarr ndaj tij, pa e nxjerr pistoletën nga xhupi. Më pas Gjoshi është larguar më njëherë me ato mjetin që e mbante të parkuar në ambientet e jashtme të lokalit. Dyshohet si targat, ashtu dhe makina e përdorur para atisin e ti, të jenë vjetër në zonën e Durrësit.